Kërkimi i hënës sëri. Pejgamberi alayhiselam thot: "Llogariteni muajin e Shabanit për ta përcaktuar muajin e Ramazanit." Hadithin e nënkupton: "Përpiquni ta vërtetoni daljen e hënës sëri të Shabanit. Përcillni shfaqjen dhe fazat e saj, kështu e dalloni shfaqjen e hënës sëri të Ramazanit dhe nuk ju ikën ndonjë ditë e tij." Prej traditës së selefit ishte të dilnin ditët e 29 të muajit Shaaban me përëndimin e diellit dhe ta shikonin paraqitjen e hënës së re të Ramazanit. E kishin zakon me vete ta merrnin gjykatësin atij vendi dhe nëse e shihnin hënën e re, fillonin me agjërim e nëse jo, e plotësonin muajin Shaaban 30 ditë. Shikimi i hënës me mjetet e vrojtimit. Lejohet të përdoren mjetet bashkohore për vrojtim si që janë teleskopi dhe dulbit, sepse hëna në përmjet tyre shikohet me sy dhe këtu nuk ka të bëj me përlogaritje astronomike. Po ashtu, hëna e re mund të vrojtohet edhe nga malet, aeroplani, aerostati e të tjera. Po qëse është par hëna e re, saksisht me teleskop, dhe nuk është par me sy, merret për bazë, të fillohet muaj Ramazan duke u mbështetur në hadithin. Fillojni agjërimin me pamjen e hënës. Dita e dyshimt, apo e paqartë. Të agjërohet dita e 30 e muajt Shaban para se të vërtetohet hëna e re e Ramazanit në shenjë sigurie që të mos gabohet se a ka filluar apo jo muaj, nuk lejohet. Amar ibn Jasir, radiallahu anhu, thoshte: "Kush agjeron në ditën e dyshimt, pra në ditën e 30 të Shabanit, vetëm se ka kundërshtuar e bukasimin, apo pejgamberin alayhiselam." Dietarët e komisionit të përhershëm të fetvave në Arabinë Saudite deklarojnë: "Kush agjeron ditën e 30 të muajit Shaban, pa u vërtetuar saksisht dalja e hënës, ndërkaq, më vonë vërtetohet se ajo ditë ka qenë dita e pare e Ramazanit, agjërimi i tij nuk pranohet, për shkak se agjërimin e tij nuk e ka bazuar mbi argument fetar. Ajo ditë ka qenë ditë e dyshimt. Sa kaq, ka hadithe të sakta që ndalojnë të agjërohet kjo ditë. Prandaj, ai duhet ta kompenzojë këtë ditë pas Ramazanit, sepse nuk e ka agjëruar ditën e parë të Ramazanit." Njerëzit drejtoheshin tek El-Amesh dhe pyesnin për agjërimin në ditën e dyshimt, pra në ditën e 30 të Shabanit. Aqë shpeshe pyesnin, sa që u lodhë prej tyre. E dërgoj njërin të shkonte të shtëpia e ti, ti asil të një shek. E mori dhe e vendosi atë para vetës. Kur paracite i dikush të pyeste, merte një kokër shege e hante. Kështu u dha fund pyetjeve të tyre dhe u dha fund sqarimeve të shumta që detyroi tua bënte atyre. Vërtetimi i hyrjes së Ramazanit. Hyrja e muajit Ramazan vërtetohet me pamjen e hënës, ose me plotësimin e muajit Shaban, bazuar në hadithin: "Fillojeni agjërimin me pamjen e hënës dhe përfundojeni agjërimin me pamjen e hënës." Nuk lejohet të përcaktohet fillimi i muajit me përllogaritjet astronomike, sepse pejgamberi alayhiselam e lidhi nisjen e agjërimit të Ramazanit dhe përfundimin e tij me pamjen e hënës e jo me përllogaritjet astronomike. Të katër shkollat juridike dhe të tjerët nga dietarët janë të pajtimit që agjërimi i Ramazanit duhet të fillojë me pamjen e hënës. Ata që nuk pajtohen me këtë vendim, mendimi i tyre konsiderohet si mendim i izoluar. Njëti apo qëllimi është kusht për saktësinë e agjërimit farz të detyruar, bazuar në hadithin: "Ai që gjatë natës, deri në kohën e imsakut, nuk e bën njetin, nuk ka agjërim për të." Me njet, nënkuptojmë vendosmërinë e zemrës për të bërë një vepër. Në këtë rast të agjëroj. Për këtë shkak, ai që deri në kohën e imsakut e bën njetin të agjëroj, agjërimi i tij është i sakt.
Njëti bëhet me zemër, nuk shprehet me gojë. Njëti mund të bëhet në çdo pjesë të natës, qoftë edhe pak para se të hyjë koha e agimit apo imsakut. Mjafton të bëhet njëti në fillim të Ramazanit për tërë muajin. Mirë po, nëse njëtin e bën për çdo natë, kjo është më e sigurt dhe më e vlefshme.